Ive, potencialisht PSD në një të ardhme, qysh kishme e ndru që të historikun dhe arkivat e dokumentacioneve që janë prodhu në proces dialogus? Spari u pajtu me një pjesë me Dibranin. Kjo është lajmë? Lëqe, kjo është lajmë? Besoj që... Po, besoj për pjesën e Sulejman Selimit? Ma shumë, jo, për analizën për procesin e dialogu dhe rezultatet. Besoj që procesin e ka pru shtu. Nuk besoj që në ka pru asë është nija, asë afërësia, po kush dënë me ledzu qartasve që ka ndohë si pasoja, gjithë një ma shumë kemi mu afru me njerës, dhe mendoj që është mirë, sepse po afrohëm drejt fakteve të vërteta të cilat jenë produkte, të ashtë dhe si janë supozime. E dyta, mendoj që fjalia e duhur që mundën me përdorë është kontroli i vërejot. Absolutisht ka kontrol vërejot. Sovranitet nuk ka, sepse sovraniteti ushtrohet jo vetëm përmes institucionit dhe unës, po dhe përmes pëlqimit dhe aprovimit të populatave që jetojnë atë vend. Kështu që kemi kontrol vërejot, se kemi pasë si për para, po së kemi sovranitet, bile, kur sërbët prej shpallës pavarësis, po se po ndështë adha peq lirimit, ma lërgë me institucionit Kosovës nuk kanë qenë. Ma në blok, krejt sërbët e vërejot, me institucionit Kosovës kur s'ka qenë shtu. Ju e këni po, kur refuzojnë ata referendumin, aty nuk marrin pjesë asë 200 veta. Pej 400.000 që kanë drejt, asë 200. Pro nuk kemi na asë një sërbë, ose asë një pakit sërbë në veri, që është ofre institucionë, është ma largë se tjetër. Të knaqë ndërshtaj me kretarët mëre? Pro, kemi kontrol, kemi largim sërbë me institucionë dhe besim në institucionët e Kosovës, dhe kemi propozime katastrofale, që është drafti i asociacionit. Jo pëse në vetë vete përmban koncesion, ajo po se po, po përshkak se s'po zgjidh pun. Na kemi qeveri që po ban marveshje me Serbin, na kemi qeveri që po zbatan marveshje me Serbin, edhe për targat, edhe për energjin, e kështu më radhë, e do të kemi dakordim tash edhe për planin e sekuencimit, e do të kemi dhe zbatim, po s'ka integrim serve. Dhe s'ka zgjidhët problemit me Serbin. Pra ndaj unë e menoj që gjithnje ma shumë ka me u kuptu që nuk është problemi veç atë pëlqen ty asociacioni, asë pëlqen, pa asociacioni nuk është zgjidhje. Sepse asociacioni po vjen jo si rezultat që shqiptarët ose qeveria po dënë mja jepë si autonomi sërbëve të Kosovës, dhe sërbë të Kosovës nuk është që po e dojnë autonomin për me vetë qeveris vetën, po jo për me u lidhë me Serbin. Rrëdhimisht, palët kanë me kuptu si fitore, si rezultat i sakrificës që e bonë, sërbë do të menojnë që fitum e do të fitojmë tutje, ndërsa Kosova do të menojnë që është u detyru mja jepë se përnujnë që i kursi okim jepë. Kjo i bjenë që palët mbesin edhe ma lërgë në pozicione, pra ndaj s'ka integrim. Për mu nuk ka zgjidhjet në horizont, që dikush ma ka thonë, që dikune kam dëgju apo lexu, ma të mirë se sa njohja vullnetit të qytetarëve në të dy anët, qoftë në jugun e Serbisë, qoftë në vereun e Kosovës, përkatësisht në Luginën e Preshevës dhe në vereut Kosovës. Na mundëm me shty, na mundëm me uvanu, na mundëm me marë sankcionet, na mundëm me hek sankcionet, neve mundëm me nalë fondi rritjes, neve mundëm me nalë shumë fondi rritjes, mundëm me pasë qëfar dhe levizje, por është e qartë tashmo, që asni levizje substanciale e Kosovës nuk bohët pa e zbatu draftin e Lajçakut, të cilit Albin Kurti me 26 të tori ka thonë po. Duhet me pasë parasysh se në sytë e ndërmjetësusit, jo vetëm të Lajçakut, po edhe të SBA-s, edhe vendeve tjera, antarët Kuintit, kur ti thu po, edhe kriterë është çështje taktike në kuptimin në nënshkrim ose së nënshkrim, ata e morin që ti e pajtu me përmbajtjen. Dhe për pjesën e taktike, ata këshyrin me ta adresu, pra aqësa është e mëndshme. Për ndryshe, Kosova nuk do të ishte kurzuar nga vendet që e kanë shty drejt antarësimin të këshillit Evropës me draftin konkret. Në këshin e kurzu me marveshin e 2013, ose në këshin kurzu me marveshin e Ohrit, ose në këshin kurzu me kutatijun, me cilën dush. Në kanë kurzu me në dokument specifik, për shkak si ki thonë po. Bërësia ndërkëntare, nuk qëtë dokumente të kryra pa i thonë po. Propozën, ishtyn, po pa i pranu palet, nuk janë obligim për këta. Pra ndaj, Kosovë,